Jena erdi vitiri, jam e 20 veta, po si unë shdo demokrat, shpresat keshim beka. Saliani tej për tej, grida më je mjera, po belin dit fat kejsisht, nuk i hape dera. Por për dëja tej për tej, na kemush me hadhe, vitiri do të na gjej, të zhytu në hale. O, se në vazhje të zhëtëri, o, të ishë në vazhje. Që bërë të ti? Që bërë ti? Që bërë, ja po haja pak. O, ti juna, a mos ke pas juna i gjeldeti? Gjeldeti? O. Jo, s'kam patë m'kaloj në i gjë këtu për para. Jo, për t'kalu, s'ke ishte si me kaluaj, se ka shenë i pjekur, po mos ke pa gjuna i gjildeti. Jo, s'kam parë gjildeti. S'ke pa gjuna, po putri, mos ke pa gjuna i gjildeti. Nuk kam pa gjuna i gjildeti. Pa, t'i shalon që aty mëzyrër ti, nuk, mos kini pa gjuna i gjildeti. Jo, e t'i shalon aty mëzyrër t'a gjildeti, do t'i, si. Që bërë ti? Ua, ki pas jo në i gjildeti o ti? Jo, nuk di gjë unë gjinë, nuk di. Ua, zotri, ua, shkofa ki zyra o ti, kisha lo në gjinë në detit, mirë gjinin që se gjeta, për më kishin druhe në bravë në derës o ti. Pse? Edhe ty mërgjin? Po! Po, kushta këtë bërë këto mërgjin? Edhe mu ma kishin druhe me zi hyra. O është gjëtri, pa i gjeni detin që kisha unë e ti, ishte gjeni pashjes, si do ju mlinë shka juve me ju pajtu, mos ke pa gjën e gjeni deti. Nuk e di më gjëndë, unë po ha mbish gici. Mbish gici o e jërë ti? O është gjëtri, o e kisha pjek gjenin, e mora gjenin, për i kukës i e prunëm tirone, posha! Nuk ka gjenë të, kjo është mish viti i pjekur në prusë, special. O është gjëtri, po kim gjasi gjenin deti ti mërti. Jo, e ke gabim, e ke gabim gjinë, kjo është në suflache, mish sartë skosi, gazi ma soli, ja kërkova gazit e soli gazi, i thash gazit të lutëm, dua një suflache e soli. Ja, gjenim, i gatë të dyja, gjenim ati. Po, qa shu më gjinë? Po, të tri, po kjo është gjenim ati. Po, shka, më gjinë, shka kërkoja Berishës gjenin tënë, a i ta ka marë? O, ty të shqitë, zoti farit juve, ju të reni së përse, po ishte gjenim pashjes. O, regjinë. O,